Para që Luizi thot, uroj që këtë lot të bien mbi ata që e meritojnë. Imitimi që është bërë Kiarës në Portokalli, pati lot, por jo gëzimi nga ana e moderatores. Gjatë skeçit, ajo pa e buzëqeshur, por me të mbaruar, ka shpërthyer në lot. Ajo i ka treguar Luizi se nuk është ndjer mirë nga imitimi që u bën në pranitë të Efit qetësori dhe të dashurit të saj, nuk i mbajti dot lotët. Uroj që këtë lot të bie mbi ata që e meritojnë, the Luizi. E në fakt nuk e di se jashtë flitet për këtë gjë akoma. Mënyra se si ndryshoi Kiara me hyrje në shtëpinë e Luizit, që tani nuk e ka më sex boxi, por shpatull ku mund të thuhet edhe mund të prehet. Prandaj këto gjëra duhen parë më me intimsi.